sa më parë që është mundur që liderët tanë që partitë të politike parlamentare sa më parë që është mundur të ullën përënda një tavoline të përbashkët në mënyrë që të gjenë zgjidhje për të gjitha kërkesat e tyre. Dhe ju e dini që për këto muaj me radhë kam qenë njerë zakonisht aktive dhe dini që mi kam ndërmarë dy hapa në mënyrë që të kontribuojnë në zgjidhje në kësaj krize të brendshme. Pare ka qenë duke dërguar statusin e asociacionit të komunave të Kosovës në gjukatën kushtet, që tani kemi një vendim të gjukatës kushtetuese, ku kam kërkuar të, nga të gjitha palët që të respektojnë përpikënëri këtë vendim të gjykatës kushtetuese, dhe e dyta është krijimi i një komisioni ad hoc të ekspertëve ndërkombëtar për shqyrtimin e procesit të demarkacionit, i cili është proces tani në fazën finale të realizimit dhe shumë shpejt komisioni ndërkombëtar do të fillojë punën e tij për shqyrtimin e këtij procesi. Kërkesa dhe ftesa ime ka qenë e hapur ndaj të gjithë liderëve të partive politike parlamentare në Kosovë, e hapur dhe vazhdon që të jetë e hapur që të gjejnë mundësinë që të ulen bashkëkarisht në mënyrë që të gjejnë zgjidhje. Kam thënë shumë herë dhe përsëri që rruga, dhuna dhe vandalizmi nuk janë zgjidhje, por zgjidhja është për vandalizmin.